mund të marrim me një vendim konsideroj pa pos. Është pjesë e koalicionit, por duket se Duda Balje nuk i ka punët mirë me lëvizjen vetëvendosje. Partia në pushtet po ato deputetën Bosnjake jashtë Komisionit Hetimor për Energjin 2006-2022, e po ashtu edhe Serbin Ljubinko Karadzic. Këtë mbështesin në mungesat e të dyve. Mungon 3 radhazi në punimet e Komisionit parë syve të përliqshme. Karadzic mungoj edhe këtë të mërkur, por jo dhe Balje që thot se kjo kërkes ka motive politike pasi të gjitha mungesat i ka me arsye. Arsye është puro politike sepse une nuk votoj që shju, po do një unë me votu. Kësa i dali në kraj dhe deputetet opozitarë. Po nuk jemi të interesu me mund ko. Deputetja Duda e kom arsytimin 3 herë me shkrim. Vëvëj për sërit argumentet gjë që nëzit për plasje. Asë nuk jena këtu në klasë por, kapëm sov, lecëni, kur të fani, dishka lecëni. Kjo kalon edhe në personale. Gosë që te jenë njëllë i pepshqilohu në vatë bajtë këtë komisar. E këto problem. Pushtetarët kapën edhe mandatarët e LDK-s që vendosën ta bojkotojnë komisionin. Pas tyre del edhe Balje. Unë gjithmonë do të votoj që shumë mendoj se është drejt. Pavarësisht për plasjeve, propozimi për largim u shty për votim pasi të përpilohet raporti me arsyetimet e mungesave. Por këtu votua që të fillohet me intervistimet të mërkurën ardhshme me aktërët e 2006-s. Burdi Kekut, kryeshefi apo drejtori i përgjithshëm siç u quajtë atëherë.